Përshëndetje gjithëve, jemi si çdo të diel këtu në Ekozon në Vision Plus. Në emisionin e sotëm do të flasim për treguesin e rritjes ekonomike apo atë që njihet ndryshe si prodhimi brendshëm bruto. Edhe pse vit pas viti kemi një tregues pozitiv për sa i përket zgjerimit të ekonomisë shqiptare, ky tregues duket se nuk po ndihet dhe nuk reflektohet në xhepat e qytetarëve. Ekspertët ngren shqetësimin se kjo rritje apo ky zgjerim pra i ekonomisë nuk bazohet në sektor kryesor, siç janë bujqësia apo industria që mbajnë dhe një peshë të rëndësishme në punësimin e shqiptarëve, por kush po e rrit ekonominë? Sa cilësore është zgjerimi i ekonomisë dhe mbi të gjitha sa e qëndrueshme? Do të analizojmë në emisionin e sotëm me një panel ekspertësh lidhur me treguesit ekonomik, të cilët i publikoi gjatë kësaj jave Instituti Statistikave. Ndërkohë, tregu i shitblerjes së pronave është në ngërç prej 2 muajsh. Shqiptarët kanë stopuar blerjen e pronave. Do të analizojmë në pjesën e dytë arsyet dhe efektet e bllokimit të këtij tregu, ndërsa në pjesën e fundit do të ndalemi në kushtet e punës dhe sigurisë që duhet të ofrojnë disa subjekte private, por edhe institucione shtetërore që përdorin enën presion. Për gjitha këto, në ndiqni në emisionin e sotëm. Këtë javë Instituti i Statistikave publikoi treguesin e prodhimit të brendshëm bruto apo atë që njihet si rritja ekonomike. Duke u referuar të dhënave, ekonomia shqiptare në tremujorin e parë të këtij viti shënoi një enorm rritje prej 3.6%. Nëse u referohemi të dhënave, na rezulton se kjo tendencë duket se është e ngjashme me disa tremujor rresht. Por le të shohim grafikisht se kush janë sektorët që kontribuan negativisht dhe ata që kontribuan pozitivisht në këtë rritje ekonomike. Nëse do të referohemi të dhënave, bujqësia është sektori i cili vazhdon ciklin e saj rënës me 0.3%, e ndjekur nga industria me 0.15%, ndërkohë që sektorët që kanë kontribuar pozitivisht janë ndërtimi, është real estate-i, pra apo shitblerja e pronave dhe administrata publike. Por le të ndajmë pak çaste lidhur me sektorin më të rëndësishëm që është bujqësia. Nëse do të referohemi të dhënave dhe në vitin që lan pas, sektori bujqësisë shënoi një tregues negativ me 0.68% në vitin 2023, ndërkohë që kjo tendencë negative ka nisur edhe në këtë tremujor të parë të vitit. Jemi duke folur në fakt për sektorin i cili mban një peshë të konsiderueshme në totalin e punësimit, duke numëruar gati mbi 500.000 të vetëpunësuar në bujqësi. Është sektori në fakt i cili mund të themi se ka hyrë në një recesion pasi është viti i dytë radhazi që shënon tregues negativ. Në këtë pjesë të parë të emisionit do të flasim dhe do të komentojmë se si ta kuptojmë këtë rritje ekonomike për 3.6% dhe pse nuk po përkthehet ajo në xhepat e qytetarëve. Kam kënaqësinë që në këtë pjesë të parë të emisionit ta analizoj në studio me të ftuarin tim që është zoti Arben Mala, ish ministër dhe profesor ekonomie. Përshëndetje, faleminderit që jeni gozon profesor. Faleminderit për këtë mundësi. Zoti Mala, siç edhe e tham këtë javë Instituti i Statistikave publikoi shifrën 3.6%. A mund të na thoni si mund ta lexojmë pak më thjesht edhe për ta kuptuar të gjithë qytetarët, çfarë do të thotë një norm e tillë rritje për ekonominë tonë? Dhe çfarë trendi tregon për vitin aktual? Sigurisht ne ekonomistë për të parë përfitimet e rritjes ekonomike, bazojmë më shumë te rritja reale e ekonomisë. Sepse në qoftë se inflacioni është në nivel të lartë, po në këtë rast është në nivelin e rritjes ekonomike, ne shohim që për gjenerata ose grupe sociale të ndryshme, kjo rritje ekonomike nuk i ndan mirë përfitimet, pasi është më shumë e përqendruar se sa në konceptin e mbrojtjes sociale. Pra, shtresat në nevojë ndihen të para mbështetura, ndërsa klasa e mesme ndjen një tkurje, dhe tkurje klasës mesme ka efekte ekonomike dhe politike. Sot në botë, klasa e mesme konsiderohet si motori gjenerues i një rritje ekonomike cilësore dhe më të drejtë. Kështu që njerëzit, pa tjetër, e ndjen në gjepat e tyre, a kanë një përfitim real apo jo? Sigurisht që 3.6% është një rritje moderuar, nuk është në nivellet që kërkohet, që të kemi një rritje më të madhe, duke ngushtuar dhe diferencën me vendet tjera të rajonit dhe të mesatarës të bashkimit evropian. Ne ekonomistët përdorim një rregull që quhet rregulli numër 70. Nëse ti ke një rritje 7%, por ta dyfishuar atë, ti duhet të kesh një rritje të caktuar. Nëse për shembull 70 e pjesojmë me 7, ne na duhen 10 vjet për të dyfishuar të adhët, po në qofë se e pjestojmë me 3.5, ne na duhen 20 vjetë. Kështu që ritmet e rritjes duhet jenë më të larta në aspektin që të ndihet rritja ekonomike. Po, për të gjithë qytetarët. Po,
Kështu që ne kemi rezervat tona në kuptimin e drejt që Shqipëria mund të zhvillohet duke qenë më harmonike. Jo zhvillimi të përqendrohet në pak individ dhe kompani, por të ndihet realisht e klasa e mesme dhe të ketë një mbrojtje më të mirë sociale. Okay, ju... Kjo është bërë detyrueshme sidomos në situatën aktuale kur ndihet një braktisje e madhe e vendit. Dhe fakti që njerëzit e braktisin vendin e tyre është si thua gjetja një mundësie tjetër për një jetë më të mirë. Po, do flasim edhe për këtë fenomen, okay, me profesor, se ka një impakt shumë të madh në ekonomi, por meqense prej këtë shtresën e mesme, në gjykimin tuaj, pse shtresa e mesme nuk e ka gjetur pozicionin që duhet të ketë në ekonominë tonë në këto vite tranzicioni? Para pak ditësh, The Economist ka bërë një analizë. Ka bërë një analizë për politikat demografike, mm-hmm, sepse ne po plakemi gjithnjë më shumë. Dhe duke parë me kujdes, një faktor që rëndon klasën e mesme, e cila duhet të ketë një numër fëmijësh më optimal, nuk mund të ketë vetëm një, mund të ketë vetëm një, por mund të ketë dy ose më shumë, ishte edhe rritja e tatimit mbi të ardhmes personale, debati që bëhet sot. Po. Në qoftë se një klasë e mesme ndihet se ka një barr më të madh tatimore, ajo duke qenë më e mirë arsimuar, do t'i bëjë më mirë llogarit për numrin e fëmijëve që mund të përballojë jo thjesht për të jetuar, por për të arsimuar e për të pasur një jetë më të mirë. Tjetra është, si thua, arroganca. Ndihet shumë. Sidomos në administratë publike, unë kam shumë studentë të talentuar, kam studentë që vinë nga jashtë, kanë dëshirë të madhe të rinë në Shqipëri, futen në administratë me një dëshirë pozitive dhe ndjenë që nuk kanë mundësi për promovim. Domethënë, ai nepotizmi familjar apo partiak është një pengesë reale që njerëzit të ndjejnë mundësinë se mund të avancojnë. Po marr një element të arrogancës që ndjejnë njerëzit në përgjithësi. Mbi vendosjen e policisë së shtetit me policinë e bashkisë. Mm-hmm. Para ditët gjobit njëra, mbas ditët gjobit tjetra. Ku në vendet moderne, territoret bashkiake, i ka vetëm policia bashkiake. Policia e shtetit është kur ka. Pra janë elementë të jetës së përditshme. Nuk janë sporadik. Po për çfarë po flet ky profesor i madh? Jo, këto kanë probleme njerëzit dhe ne duhet i zgjidhim, duhet të ulim arrogancën, duhet të japim garancinë ligjore për karrierë të bollshme. Meritokraci. Meritokraci, po edhe njerëzit që se në një meritokracia lë jashtë zhvillimit ekonomik një pjesë të madhe të shoqërisë pasaj. Edhe kjo është një disnivel i madh, dhe ky është debat shkencor. Kështu që të ndihet i qetë në vendin e tij. Shqiptarët janë njerëz punëtor, qofse i krijon hapësirat e nevojshme ligjore dhe praktike, ata marrin risk. Në qofse ndihen të ndrydhur se çfarë do ndodh me vendin e tyre, çfarë do ndodh me fëmijët e tyre, sot bota është e hapur, ai ta mund të ikin në çdo cep të botës dhe të synojnë për një jetë më të mirë. Po. Profesor, le të ndalemi pak te dy sektor shumë të rëndësishëm të ekonomisë, siç është bujqësia, por edhe industria. Mbaj një peshë të konsiderueshme punësimi. Bujqësia mbi të gjitha është i dyti i vit radhazi i cili shënon tregues negativ të rritjes. Çfarë po ndodh me këtë sektor? Ka që jetik për vëndin tonë? Janë disa faktor. E para dhe mbi të gjitha, bujqësia, si thua, është aktiviteti me më pak produktivitet. Pra, në qëse në një aktivitet tjetër, në ndërtim, në IT, ke një fitim caktuar, fitimi bujqësisë, si pas studime, është 50% në raport me bizneset e tjera. Pra, njëzit prirën më shumë në bizneset e tjera se sa në bujqësi. Bujqësia po shikohet më shumë si mundësi bjetese, se sa si mundësi avancimi me biznes, përmirësimin e jetës e tjera. E para, e dyta, bujqësia është në mëshirë të fatit. Ka një risk lartë nga fatkesit natyrore dhe ne nuk kemi skenë sigurimi. Me gjithë se kemi thënë disa herë, qeveria ka premtuar, por nuk po e bën. E treta, bujqësia është në dorë të tregut, sepse nuk ka ciklin e mbyllur. Bujqësia ka 4 cikle, ka prodhim, grumbullim, përpunim, eksport. Në qoftë se edhe me fondet e Bashkimit Evropian, me studime të thelluara rajonale, nuk arrihet ky cikli plot, atëherë fermeri gjendet në atë që ne shohim përdi televizor, nuk ka ku ta çojë për ta përpunuar, dhe është i detyruar të nështrohet tregtarit, i cili duke ditur se ky s'ka mundësi tjetër, ja blen me minimumin. Grumbullusit, po. Dhe duket më favorizuar halka e grumbullusve sesa prodhuesit e real. Dhe e fundit është braktisja. Po. Do modernizim, domethënë, në Bashkimin Evropian, bujqësia e vetëm 1% të GDP-së, në Shqipëri e 20%, në Bashkimin Evropian punësimi është 1-3%, ndërsa në Shqipëri është deri në 20%. Kështu që janë të gjitha faktorë. Një faktor tjetër që qeveria duhet të ndjejë më shumë përgjegjësi është çlirimi i fondeve të partë. Po. Ende nuk ka asnjë sinjal pozitiv. Sepse ka kushtëzime, po. Dhe qeveria e di çfarë kushtëzime ka. Pjesa e hetimit është pjesa e hetimit.
dhe kushdo që nuk ka një vendim të prerë si dënuar, quhet i pafajshëm. Por, se është në hetim një individ, se është në hetim një proces, qeveria duhet të jap garanci për procesin, që do të jetë i pastër dhe jo korruptiv. Dhe Bashkimi Evropian nuk mund të jetë kaq agresiv, dhe kryeministri duhet të ketë forcë pikrisht tu, jo në pamjet e tjera mediatike. A ka forcën të argumentoj dhe të çliroj fondet pa mbrojtur ata që janë përgjegjës? Në qoftë se ne dorim kështu që ne nuk plotësojmë atë që na kërkon BE-ja dhe fermer shqiptar humbasin aksesin në një nga fondet më të mëdha. 36% e fondeve të Bashkimit Evropian është për politikat e përbashkëta bujqësore. Fermerët shqiptar kanë një faktor tjetër që janë të konkuruar. Tregtia është e lirë, por nuk është e ndershme. Sepse fermerët grek, fermerët italian, fermerët nga ne importojmë dhe konkurojmë fermerët shqiptar, kanë akses nga subvencionet qeverisë së tyre dhe kanë akses te fondet e BE-s. Profesor, është viti i dytë rresht që bujqësia ka këto tregues negativ në ekonomi. Çfarë mund të themi? Nëse një sektor i tillë për 2 vite rresht shënon tregues negativ, jemi stagnacion, jemi në recesion. Dhe çfarë mund të presim në vazhdim nëse vazhdojmë me këtë trend? Shiko, pesha që ka bujqësia është e madhe. 20% e GDP-s, 50% e punësimit, por në rastet teorikisht, në rastet se Shqipëria ka rritje pozitive, ajo nuk është në recesion. Recesioni ndodh kur për 2-3 mujor të një pasnjëshëm e gjithë ekonomia ka rritje negative. E kuptoj. Kështu që kemi shpresë edhe për bujqësinë. Jo, nuk jemi në momentin e recesionit, po jemi në momentin që një sektor i tillë si bujqësia me rritje negative pengon rritjen e përgjithshme të ekonomisë, që do të prodhojë më shumë të ardhurë dhe do të zbutë më mirë plagët sociale. Ndërkohë që shtyllat kryesore që po rrisin ekonominë, profesor, ka 2 vite rresht që janë ndërtimi, real estate-i, shitblerja e pronave dhe në këtë 3 mujor të parë të paktën të 2024-s kemi dhe administratën publike. Si mund të analizojmë këtë tendencë e cila po duket e qëndrueshme për sa i përket kërkesës kaq të madhe për ndërtim, por edhe për blerjeve? E para për administratën publike, ka një rritje të pagave, të shikojmë sa është rritja reale e tyre, se në qoftë se rritja e pagave çon në rritje të inflacionit, rritja reale pagave zvoglohet. Sepse në teori, ato rritja e pagave dhe inflacionit bashkoqëron njëra tjetrën. Kur rriten pagat, ka rrisë për rritje inflacionit. Kur rritet inflacionit, duhet rritesh pa tjetër pagat që të ruash të ardhët reale të tyre. Kështu që ta shofim. Sepse rritja reale pagave është e domosdoshme, por njëkohësisht duhet marrim parasysh që t'je dhe një presion, sidomos në sektorin privat, për të modernizuar proceset e tyre për qenë më produktiv. Vendet zhvillohen më shumë kur varësia nga fuqia drejt për drejt punëtore është më e moderuar se sa tjetë një kusht thelbësor. Nga ana tjetër lidhur me pasuritë e patundshme, shikojmë që ka disa shenja të një krize të paralajmëruar, të ngadalësimit. Para pak ditësh, prap një, më duket ishte New York Times, atë, një studiues britanik, që kishte parashikuar krizën 2008-s, ka llogaritur që cikli nga një krizë te tjetra është 18 vite. Dhe tani i bie që kriza, piku i krizës tjetër në 2026-ën. Bile ky studius, duke që ne i majt, i kërkon dhe qeveris laboriste publikisht të mos e merte pushtetin tani, se do të kap kriza 2026-ës dhe ajo do e jetë përgjese për diçka që se ka bërë ajo. Deri këtu arrinde analiza ekonomike në ndikimin politik. Kështu që edhe ne mund të jemi drejt kësaj? Mund kemi shenja të tila? Shenja që do nga dalsohet, do nga dalsohet. Sepse ka një pik. Ka një pik. Pasaj, do të kuptoj një gjë që edhe nga studime në tregjet e pasurit patunë në vëndet tjera, kryo qytetet dhe qytetet e mëdha nuk kanë të njëtin risk sa që kanë qytetet e tjera. Por varet dhe nga pika e vlimit. Po, ne tani pikën e vlimit interesin e kemi maksimal në zonat bregdetare, të pak, në zonat turistike, po pësoj një interes të mirë, po, lartë. Më falë, po, shpesh shirë kam, jam munduar të ndaj me opinion publik të vëndit tim një konkluzion ekonomik. Po. Shqipëria do bëhet me shtrejnë, Shqipëta do bëhet më të varfër. Pra, përshkak të kërkesës së jashme, që vinë kryesisht nga turizmi masiv, i cili në shumë vënde sot konsiderohet kritik dhe jo fitore, sidomos për kostot ambientaliste, atëherë do të ndodhë që do të kemi probleme kritike në tregun e pasurive të patundshme.
Po, ne, a duhet të na gëzoj, le të themi, apo duhet të na kënaq një rritje ekonomike e cila mbështetet pikërisht në këto sektor, profesor? Pra, vërtet po rritet ekonomia, por cilësia e rritjes, a është për tu përshëndetur? Jo, fakti që rriten kostot për vetë shqiptarët, videt që duhet mulosh për të blerë një shtëpi, videt që duhet punosh për mirësimimin e fëmijëve të tu ose për një jetë më të mirë, bëjnë gjithnjë më të gjata, do të thotë që ti je në rrezikun që ti je gjithnjë më i varfër në konceptin relativ. Nga ana tjetër, nëse qeveria nga rritja e turizmit merr të ardhurë suplementare, dhe patjetër duhet marr, atëherë këto të ardhurë mos ti përdor për të mbuluar deficitin apo për të rritur investimet publike, por një pjesë e caktuar duhet u aktej të paktën klasës mesme dhe shtresa nevojë. Nëse nuk ndiqet kjo skem, atëherë patjetër shqiptarët do të ndjehen në situata më të vështira. Profesor, sa duhet jetë ajo normë rritje ekonomike që të ndihet në xhepat e shqiptarëve? Dhe pse u bë kaq vite që nuk e realizojmë dot? Edhe më parë, domethënë disa kolegë së bashku ne kemi thënë që një rritje 6 deri në 8% është një rritje që ndihmon uljen e papunësisë, ndihmon uljen e varfërisë, ndihmon aftësinë konkurruese të vendit dhe si thua njerëzit ndjehen në një ambient më të mirë zhvillimi ekonomik. E vërteta është që pas pandemisë tek ne ndodhi dhe tërmeti. Po tërmeti kishte ndikim pozitiv në rritje, sepse ishin para të hedhura për të rindërtuar, po sidomos pandemia që reduktoi konsumin dhe investimin, ka një rënje të përgjithshme të rritjes ekonomike kudo në botë. Por nga ana tjetër, studimet tregojnë që sa më larg të jesh nga rritja mesatare e vendeve evropiane, aq më shumë mundësi ke ti të rritesh me rritjen më të shpejta se ata. Është një proces ekonomik që njihet. Kur ti je më i varfër, ti rritesh më shpejt, sa i pasur e ka arritur nivelin e tij. E kuptoj. Dhe një pyetje të fundit, profesor, sipas jush kush është sfida më e madhe ekonomike aktuale? E Shqipërisë. E Shqipërisë sigurisht. Është fuqia punëtore apo? Ë? Është fuqia mungesa e punës? Për mua është sidomos ambienti i përgjithshëm, social dhe politik. Që do të thot? Që do të thot të ketë më shumë liri tek individi, të ketë më pak korrupsion, të eliminohet kapja e shtetit, se ne po shikojmë raste konkrete, dhe njerëzit të ndihen, të motivohen që të marrin risk, të shpenzojnë në mënyrë suksesshme, të përmirësojnë jetën e tyre dhe sinergjia pozitive që krijohet nga individët është më e madhe se çdo shpenzim qeveritar. Profesor, unë të falenderoj që ndave me mua këto opinione. Faleminderit. Të nderuar miq, ne do të vazhdojmë edhe në pjesën e dytë të emisionit, të flasim për rritjen ekonomike dhe do të ndalemi kryesisht tek një nga sektorët që ka kontribuar pozitivisht në këtë rritje, tek tregu i shitblerjes së pasurive të patundshme. Ka sinjale negative që po vijnë nga ky treg, pasi ai është i bllokuar për gati 2 muaj. Por në pjesën e dytë do të analizojmë shkaqet e këtij bllokimi dhe efektet që pritet t'i japin në treg, vetëm pas pak.